Unë e shoh gabim këtë farë. Unë e shoh një farë lloj gabimi, po jo total. Se di që shpelen karrierën tënde për dashni Varet pse. për situatën. Ajo dashni. More, bu, dhe nëse vjen puna dhe ish aty. Do me thonë, nëse dashnia e jetës tem është përkrosja ma e madhe jemja, është win-win situation. Sepse ajo Amo nëse vjen Partneri puna, unë me dashnia, dosh një dikën që nuk e dën, qitë punë që e bëj Pa unë, marrë parasysh ajo E që qese të dën, do edhe ajo maraj që puna. të dën ti pranon Le, krejt. Po, faleminderit. Jo. Bravo. Menimi jam, o. Edhe qashtu s'është. Jo po. Pa di pse është, se ti e ki Ka mëre mundësi që mundet me marrë mu, ajo mundet me thonë për shembull që i pëlqen tepër atë diçka, e une, do këtë vetja që nuk po mëj me ja kushtu kohën e duhur, edhe marrë si vendim vetë në veti, pa më thonë kërkush, a pa den. Okej. Tash këtë kjo varet pe situacionit. Për shka? Çka ke thënë? Çfarë? A e kishe lënë karrierën sa? Karrierën për Me në Jo, dëbia. a kishe lënë, që shke pyetja? Po, karrierën, karrierën, punën, venin, lokacionin, tana, me shku diku Mi ndru tjetër, për dikon me shku tjetër. Mrapa. Grus, Dashnisë femnës, tane. Mi lënë tjetës. tana që ke i bëhet i deri sot për mi shku mrapa. një femër sa? Jo, unë Femnës që e don, femnës jetës. Jo një femnës. lojtë me këtë. Po tash e si, ta Çka po doni me shku mi u marr kushtra se duna mi apru një Unë- ujë. Sa Ta zonë, ha? Thank Dhe ma you. probleme kam s'me lonë. Mos ma pus mu dorën se ja pus edhe Benitez. Po, në dojë Mos i, a pishen njëjtat gjeste i bën me krejt. Në dorën ja puth edhe nonës tem. Edhe Po karrierën. ani, po krejt femnave. Po pra se ke... Normalisht. S'bën ashtu. Qysh s'bën? Dush mi Deri pus në këto dorën momente ke Ja. femnave ke- që ke ti çu për din aty. zemër. Edhe me e lanë me ime, edhe është... Respekt gjithë kujt, veresia s'kujt. Qa po doni me pi? Jo, ujë për Oj, oj, Nga më. Ujë natural. U cakatova aty. ço e ky. Benit, Hajt se e shifni në prime ju, hajt, hajt. Se e Benit. shifni në prime ti, hajt. me pi? Se ço e ky? Ujë. Najlo, Uj, me gaz. me gaz. Po. Oj, Kam 1, harire. 2, Edhe unë me 3, gaz. 4. 1, 2, 3, thjesht, 3 me gaz. Përgjigju tash ti, derisa të vjen. Edhe bënu pak Ma jep që atja start. pyetje ma interesant. Hajtë po të presim ty me na bo interesanti. Ufa. Ka dal, ka dal. po, anë dhe? Ti tha jo, Çka thash? nuk e kishe lënë. Po, ne, jo si kam fëmijë. Mos më pas pas fëmijë, kisha menu. S'tham që s'tham ju, po me lon karrierën ju. Ashtu është pak. Nëse tash ti indirekt. milion fëmijë, te milion. Amo kjo ultimatum, ose këto, ose këto. Mirë. Më jo të dyjat. Benita, Po. e kishe lënë. Jo, kjo dha jo. Jo. Kon me lënë. Ti, ka, dashur. për pyetjen dhe që ke? Jo. Se që ai person që më donë pranon me kitë sanat. Po, po në qose e person për shembull, Në qëse ti e don qatë person edhe jeton ai dika jashtë që s'mundet ai kurqysh. Po ti e don shumë atë. Nuk e lo. Ndoheni. Po. Okej. Geto? Pyetje e vështirë. Se vjen momenti Shumë e kur vështirë se s'din çka mundesh të bësh. Po pse Besoj që njerin që e don e ndin është në vërtet ka njerë kalon me dikën disa kohë dhe fund tradhton edhe se kupton sendin, po edhe ta ndin zemra kur është një njeri i vërtet edhe për çato mundesh me bo besoj. Në kry, në kry. Jo se i prishet me një E, mor. hapi. Tashi, për shembull, Ja, jo ma është shumë e thjeshtë. Me thot bia hajde me mund Romani. Zoti i shtëpisë, tu rrit nera. Leni tënë. Mos e që si butë. Dumla, dumla, da. Ja, dhe në Romani Faleminderit. shkoj për vizitë. E kishe lënë tënë ti me shku me bia në Romani. A në Rumani e të mbja? Do këtë është të ju në diqa. Që bërë se den? S'kom bisedua lau, s'ka rasti. E për çka po falni kur se deni... A e dena ja ku jeton Kejt te? filozofia. Kejt, Galaksi. kejt galaksi. Krida. Pyetja tjetër, Benita. Ti ki me bo pyetje. Hajde, Beni, Une? hajde, hajde, Beni, Beni. Pyetja, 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 ti ves po di, s'kom e sa. A keni lu në futboll? Hajt, bëne geto A pyetjen kishe ti. mujt me bu pare gjithë qysh. Po. Qysh? Ah, prit edhe herë, gjithë qysh, qysh, gjithë qysh. Gjithë qysh, po, do të thonë, veç të me bu pare, nuk numëron ç'a bën. Jo. Unë e mendova se ta kishe mujt me punu gjithë shka. Po dhe ajo është vetë e njëjta. Jo. Sa, koncentrohet, të lutem. Jo. Jo, s'është. Qysh Jo. ke? Pyetja? Parja është diçka, por jo gjithçka. A kishe mujt me sakrifiku dinjitetin për pare. Hajtë, zë, se bëj, jo. Që tash e bone pyetjen mije. Pas oferta që si kom pranu. Jo, që kjo jo. Asnjëra. Kushtrim? Ku po thu, ku po thu, ku them. Ushtri? Ai. Ai të pak një djovë, del pi mund. Veç u dalë. Jebe. A mua alo mene. Meno ti pytjen edhe ti pytjen dhe sa të vjen radha. Po këri. Ka dashur me qenë si. Na? Po. Çka? I dytë para kamerës në anë zëtë të po të pëlqen që kjo, e di që të pëlqen, di që i theke. Për po, e? Për ato, e? Për ty. Për Për mu. to. Për ty, për këto. Kush të pyetja? A e kishit falë tradhtinë? Jo. Edhe se kisha, edhe me pas bon, se kisha pos qef më ma fort. Se njerëz që të thjetë, më u kry. Si pyetje klishe me s'na bë. Çka nëse, edhe nëse çka? Edhe nëse më shkon menja me bon veç, unë do më thonë që se du më atë person, do të më të rikë. Do më thonë, nuk pranohet, ku qysh jesh, nuk më rtypet. Mas një... Ishte sa? Jo, më i çfarë ti. Shumë keq janë të flasin tonë për tradhtin, ama shumë janë të tradhtu. Oh, Me të me. Me fjalë, bami pyet tonë, tonë flasin jo, Po, qysh kështu, jo? fjalë të bukura dënë, por të tradhtu në o, mas. këto janë pallava, për ata vetëm pyetje klishe që të thonë jo, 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 në Ha, fund. bravo. Si dihet më abeti. Janë rritë mundësit. A? Janë rritë Unë e mundësit. menoj që... E jam dakord. Ku shtrim pyetjen, po të me bo. Shumë vrapojnë. Po, Edhe femnat valla po tradhtojnë. Moj Benit, Edhe femnat, po edhe femnat. Tash u bu një me një. Ishte drejta të barabarta. Po, A mos shumë e zonë pa normale që thonë dhe. Okej. Ja, Një Ato kam pyetje. qef mu do, mi thonë, E kam valla, une. po pëlqen shkyp, A bën? do mu ndo. Që mundët mu të ratë, bën? shpijë, ti shkon të athënë dhe shkon Po, shpijë. zemër. What the fuck? Do më një pyetje është për femnat, edhe një për djemtë. Është e njëjta, po Okej. ndryshon mënyra e pyetjes. Okej. Për femnat, a e kishi pos problem e, mu lidh me dikën që është ma i ri se jo? Edhe për djemtë, a e kishi pos problem mu lidh me dikën që është ma e Benita, madhe sa se jo? vjeç i ki? njëri. Sa i ki ti? 21. 21. Po ka direkt për mu pyetja. Ftofi, ftofi se i kuq, ftofi, ftofi se i kuq. Edhe po kom qef mas pari mu përgjigj sasa, s'di pse. Po, unë s'du, ma të vogël, se unë. S'don. Okej. Benit? Që Kjo është si puna e 17 nominimit. vjetë. Do më thonë edhe arsyeja Jo, jo, lypet, ma pse? të s'kam qef asana. Ti s'e tha arsye, unë thash veç s'du. Jo, jo, ti dush me ditë. Po s'du. Nuk kam qef ma i ri, shkaku se këta ma të rit hala si kanë kryu aventura. E kanë menën që... A e rritën fort po duket veti 21 vjeçë. Qysh? E.